Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues të radio televizionit shqiptar, mirëmbrëma. Ju njoh me kushtet atmosferike. Zona me presion të ulët atmosferik po zhvendoset drejt Evropës juglindore duke sjell përmirësim të pjesëshëm të kushteve atmosferike në territorin e Shqipërisë. Pra në vendin tonë, për orët e mbrëmjes, do të kemi kthjellime në zonën perëndimore, vranësira mesatare deri të dendura për gjatë lindjes. Për sa i përket temperaturave në ekstremet e tyre, regjistruan vlera në zonat malore 12-20 gradë, zona qendrore 12-26 gradë, në Bregdet 16-24 gradë Celsius. Në Kosovë për ditën e premte, moti do të jetë me vranësira dhe reshe lokale. Temperatura do të zbresin në 10-13 gradë në mëngjes, 14-18 gradë në orët e drekës. Për 24 orët e ardhshme, në vendin tonë, moti do të jetë me kthjellime në pjesën e parë të ditës, por sërish në mesditë vranësira do të marrë zhvillim duke pasuar nga reshe shi dhe stuhi për gjatë lindjes, por edhe në jug të vendit. Era do të jetë verilindje 15 metër për sekundë, dallgëzim të forcës 4 në det të hapur. Temperaturat do të jenë me rënje. Duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj, bashkë natën e mirë. Rajoni Nesër. Europa nesër.